Ditët e fundit, autoritetet britanike të shëndetësisë kanë dhënë një alarm për një gjendje të re edhe për simptoma të tjera lidhura me koronavirusin që në fakt duket se po prekin fëmijët. Dalim pak këtu. Është ngritur shqetësimi për një rritje të një sindromi inflamator këto javë, duke u shprehur se gjendja është shumë e rrallë, por është plotësisht e mundur që mund të jetë shkaktuar nga koronavirusi. Ekspertët miksis nga Italia, Britania, Spanja, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe vende tjera janë duke hulumtuar lidhjen e mundshme mes pandemisë koronavirusit dhe simptomat e një sindromi të ashpër inflamator tek fëmijët, cilët po dërgojnë në spital me temperaturë të lartë dhe arterie të endura. Mjekët në Itali, një prej zonave më të prekura nga koronavirusi, sidomos Italia veriore, kanë raportuar numër jashtëzakonisht madh të fëmijëve nën moshën 9 vjeç, të cilët po vuajnë nga ajo që quhet smundja Kawasaki, që është më e zakonshme në disa pjesë të Azisë. Për të mësuar më shumë rreth këtyre simptomave, kësaj smundjeje të rrallë, është apo jo simptom edhe derivat i prekjes nga COVID-19, pse po shfaqet pikërisht tek fëmijët e vegjël edhe në këtë moment? Në Britani do të flasim nëpërmjet Skype-it me doktor Besnik Nurbojen, që është mjek urgjence. Doktor, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, doktor. Kënaqësi që ju kemi studion e Wake Up. Doktor, duam të kuptoj më shumë për këtë lajm që në fakt është një alarm i madh në gjithë globin, duke qenë se kanë qendër fëmijët. Është një sindrom e re Kawasaki që nuk e kuptojmë qartë. Mund na tregoni pak më shumë lidhje me këtë? Po, do më thonë, siç dihet, kjo pandemi e COVID-19 vazhdon të jetë aktuale. Deri më tani kemi qenë pak a shumë të sigurt se fëmijët e kalojnë këtë sëmundje të COVID-it më lehtë në krahasim me të rriturit. Por më 27 prill të vitit 2020, dhe më tënë 4 ditë më parë, Shoqata Pediatrike e Njësive Intenzive të në Britani, ka lajmëruar se kanë pranuar një rritje, kanë vërejtur një rritje të pranimit në spitale të fëmijëve me simptome të një sëmundje inflamatore të rrallë që quhet sëmundja Kawasakit. Këtu dje se 20 fëmijë janë pranuar në spitale me këtë sëmundje, edhe sa dje deri më tani një ka vdekur. Një rritje të tillë gjithashtu është vërejtur në Spanjë edhe në Itali. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë lajmëruar një rast të një fort, një 6 muajshe, që ka pas sëmundje në Kawasakit, por kur e kanë testuar e ka pas gjithashtu koronavirusin e ri. Për këto raste, ende është shumë herë të lidhet kjo sëmundje Kawasaki me COVID-19, po dihet se po kjo është një, për shkak se kjo është një dukuri shumë e freskët momentalisht. Po për atyve fëmijëve që janë hospitalizuar, që janë pranuar në spitale në Britani të Madhe, disa për tyre e kanë pas koronavirusin e ri e disa për tyre nuk e kanë pasur. Do më thonë, ende nuk dihet për situata. Sa i përket sëmundjes së Kawasakit, kjo është një sëmundje që është përmendur më së parti në vitin 1967 nga doktor japonez doktor Tomisaku Kawasaki. Kjo është një sëmundje që përmendët ju inflamatore, që ku imuniteti trupit aktivizohet më tepër se që duhet, edhe i sulmon muret e enet e gjakut, dhe më thonë muret e enet e gjakut. Edhe, qka bëhet si rezultati kësaj, bëhet që për shkak mund të ketë, i shkakton dëmtime të organeve të shumta të trupit, po gjithashtu që është rrezikshmëri e vdekjes është që shkakton mund të i dobson muret e enëve të gjakut, edhe në këtë mënyrë mund të zhvillohen aneurizëm të enëve koronare. Doktor, si kuptojnë prindrit që fëmija e tyre ka simptoma? Cilat janë, çfarë shfaqen të parët? Sa e përket sëmundjes së Kawasakit, kjo është një diagnozë klinike, të më thonë nuk ka një test të caktuar, që një test të veçantë, po në bazë të simptome klinike. Edhe janë disa kritere për diagnostifikimin, për të ditur se a ka fëmiu një sëmundje në Kawasakit apo jo. Kriteri parë është që duhet të jetë temperaturë e lartë, që zgjatë mbi 5 ditë, të më thonë 5 ditë ose më shtepër. Edhe kjo është temperaturë mbi 38.5 dhe mbi 39 gradë Celsius. Mandej ka dhe simptome tjera që duhet të jenë gjithashtu. Këto janë sytë e kuqura, të më thonë kjo e bardha e syrit është e kuqur, gjithashtu edhe mukoza e gojës është e skuqur, posaçërisht gjuha skuqet dhe doket si drellës. Për këtë asyn anglisht quajnë strawberry tongue, dhe më thonë gjuha si drellës, edhe buzët janë të thata edhe pak të qara, dhe më thonë këto e në disa dukuri. Tjetër, lëkura është e skuqur, posaçërisht në duar dhe këmbë,
Po, në qka vërehet në pjesën e përfashme të dorës edhe në shtutën e këmbës, vërehet se likura mund të qerohet. Edhe tjetra është se gjendat limfatike janë të ajura. Po janë gojatë po, qarta të... këto simptoma, doktor Besnigu? Më thënë, janë gojatë qarta nëse një fëmi do i kishte dalojnë letësisht? Këtu është një qështje shumë diskutabile se këto, edhe pse po doken simptomet të qarta, është shumë vështirë të diagnostifikohet kjo sëmundje. Edhe për këtë arsye, këshilla mjekësore duhet të merret. Do të thonë, nuk pritet për prindëve që me diagnostifikojnë këtë sëmundje. Jo, patjetër, po, thjesht për të qenë alarm në momentin e duhur në mënyrë që t'i vinë në ndihmë sa më shpejt fëmijës së tyre. Ashtu, do të thonë për prind, këshilla që duhet të bëhet është sikurse edhe përpara. Për shembull, prind nuk mund të presin 5 ditë për temperaturë të lartë. Ata menjëherë dihet se nëse është temperatura lartë, atëra ata duhet të shkojnë për vizitë te mjeku. Edhe çka bëhet në ato raste është, domethënë, nëse nuk përmirësohet me antiinflamatorë, si për shembull paracetamol ose ibuprofen, nëse nuk përmirësohet duhet të shkojnë te mjeku. Duhet të dihet një gjë këtu që është shumë e rëndësishme, se edhe pse kjo sëmundje Kawasaki është paraqitur tani pak po doke si në lidhe me COVID-19, kjo është një sëmundje shumë e rrallë. Po duhet të dihet që ka simptome të ngjashme në sëmundje tjera që janë shumë të shpeshta edhe më vidakjepruse, si për shembull meningjitje dhe septicemi. Për këtë arsye, nëse fëmiu ka temperaturë të lartë që nuk përmirësohet me antiinflamator, si për paracetamol ose ibuprofen ose antibiotik, këshilla mjekësore duhet të merret në këto raste. E qartë, doktor, ju vetë keni patur raste të fëmijëve me këtë sindrom? Që prej kohë që kam filluar të punoj si mjek në Angli, që prej viti 2002, i kam parë dy raste me simptome të sëmundjes Kawasaki. Ka një protokoll mjekimi për këta pacientë të vegjël ku haset kjo sindrom, pikërisht sëmundja Kawasaki, që po shpërndahet mes mjekëve apo dhe specialistëve? Është një protokoll që është ditur për një kohë të gjatë, si mund të trajtohet kjo sëmundje. Kjo është, trajtimi është me aspirin, me aspirin për 14 ditë, edhe me imunoglobuline intravenoze. Kjo do të thonë gjaku, pastrohet për rrusave të kuqe të gjakut, edhe merët vetëm plasma me një koncentrim të madh të antikorpeve, që quen edhe imunoglobulinet. Pa aspirina pse apo nga që ul rrezikun për një atak zemre? Aspirina për arsye që e shkakton se një ndër rreziqet të sëmundjes Kawasaki është se shkakton dëmtim të mureve të enëve të gjakut. E si rezultati kësaj mund të shkaktohet një tromb. Domethënë sikur tromboz e gjakut që e kufizon qarkullimin e gjakut, për shembull në zemër. Edhe ulohet aspirina... gjaku nëpërmjet aspirinës. Ashtu po, e t'hollon gjakun po. Për këtë arsye aspirina merret. Ndërkohë, për gjithë ata që po na ndjekin, edhe ndoshta për shumë prej atyre që nuk e kanë ditur që ekziston një sëmundje e tillë Kawasaki, pse është i rëndësishëm reagimi i shpejtë? Në çfarë pasojash mund të ketë nëse nuk reagohet në kohë? Po. Nëse pacientët me Kawasaki, me sëmundje të Kawasaki nuk mjekohen, shumica do të jenë mirë, edhe pa pasoja. Domethënë kjo varet si të dihet. Por nëse nuk trajtohen, 20-25% të tyre janë në rrezik të zhvillojnë aneurizme të arterieve koronare që mund të pëlqasin ose tromb, që mund të kufizoj qarkullimin e gjakut në zemër dhe të shkaktoj infarkt. Për këtë arsye, këto janë pasojat që duhet të evitohen me trajtim. Doktor, shqetësimi më i madh për të rikthyer edhe te ky moment, ju e dini që e gjithë bota është në alarmin e pandemisë koronavirusit të ri. Pse është lidhur me COVID-19 në kjo sëmundje edhe nga ekspert në Britani? Cila është lidhja shkak-pasoj? Çka fisha këtë sëmundje në Kawasakit nuk dihet. Gjithmonë është besuar se ekziston një agent, një infekcion viral ose mbaret për përmbajtje gjenetike të personit të prekur. Këtu janë vërejtu disa raset të sëmundjes të Kawasakit, do më thonë në këto raset që janë pranuar në Britani të Madhe, me sëmundjen e Kawasaki kanë vërejtur se disa prej tyre kanë testuar pozitiv për këtë koronavirusin e ri, e disa të tjerë nuk kanë testuar. Do më thonë, ende nuk dihet se kjo dukuria shumë e freskët, po besoj se kjo
vërejtje e lidhshmërisë së mundshme të sëmundjes së Kawasaki dhe COVID-19, besoj se do të prezentoj një vullnet për hulumtime shkencore të mëdytjeshme. Doktor, tashmë janë më shumë se 2 muaj që e gjithë bota po vuan pandeminë, Kina që më përpara, pse pikërisht tani u bë kjo lidhje dhe u konstatua kjo smundje? Ndoshta mund të ketë patur ose mund të jetë një ndër arsyet edhe mutacionet e shumta që argumentohet nga ekspertët se pse on ky virus? Është vërtet pandemia ka zgjatur disa muaj tani, edhe dihet se çdo virus ka afinitet të ketë mutacione. Dihet që tani ekzistojnë 3 lloje të koronavirusit që janë A, B edhe C, edhe ende është herët deri tani të përfundojmë nëse ndonjë mutacion i ri i virusit shkakton smundjen e Kawasakit. Por është e mundshme, po nuk dihet ende, se kjo dukuri si përmenda është shumë e freskët ende. Duke shqyquar në anën optimiste për smundjen e Kawasakit, duhet të dihet se për këto ka një farmjetimi, e për COVID-19 nuk ka. Po, e vërtet, edhe të pak të në kjo është ana e mirë e medaljes edhe një diçka që mund të lehtësoj brengën në këto momente të shumë prindërve, ama sa shqetësues është kjo smundje, sa shqetësues është dhe ky zbulim, edhe nëse faktohet se ka një lidhje të drejtë për drejtë midis COVID-19 edhe smundjes Kawasaki, duke konsideruar që deri më tani fëmijët kanë qenë më pak të rrezikuarit nga koronavirusi. Kemi ndryshuar tërësisht faqe. Po, kuptohet se koronavirusi është një ky është një virus edhe që po shkakton ankth te njerëz e posaçërisht te prindet kur e dinë që fëmijët e tyre mund të jetë të prekur nga një sëmundje tjetër, një sëmundje ekstra si të thuhet. Por dije se shërbime shëndetësore ekzistojnë edhe duhet të përdoren për këshilla mjekësore. Edhe se kjo nuk është një diagnozë e lehtë dhe duhet të dihet që kjo është një sëmundje shumë e rrallë. Vetëm disa raste janë paraqitur deri më tani, edhe nuk dihet më shumë për këtë sëmundje. Pra shikoj sa kemi folur për një mutacion të mundshëm që mund të pësoj COVID-i gjithmonë, simptomat e smundjeve që mund të shfaqen këtë periudhë gjithmonë na vënë alarm edhe ka një lloj meraku të shtuar dhe me drejt pyesim për të marrë më shumë informacion. Ndërkohë, mediat kanë raportuar, Franca ka bërë bilancin e numrit personave që kanë humbur jetën. Ndjes doktor. Ndjes gjithëve në fakt. Sa i takon deri në këto momente. Janë shumë që kanë humbur jetën në Francë. Italia ka raportuar një numër goxha të ulur të viktimave në 24 orëshin e fundit. Me Anglinë çfarë ndodh? Si është numri rasteve që paraqiten në urgjencë apo gati për shtrim sa i takon COVID-19-s? Po, si po duket, e kemi arritur kulmin e të prekurve edhe të këshmëris nga kjo smundje, por e vërteta se ende, edhe po duket se ka një farë ramje të smundjes, po është ende shumë herët të supozojmë këtë. Duhet jemi të vezdishëm që për shifrat që kemi pas për para, për të prekurit edhe për të vdekurit, nuk i ka në Angli, nuk i ka përfshi personat që kanë vdekur në shtëpit sociale ose këta të moshuarit, që nuk kanë ardhur në spital edhe nuk janë testuar. Që presupozohet të jetë një numër i madh. Po, ashtu është, ashtu. Por tash kanë filluar të testojnë edhe këta, edhe për këtë arsye në 2 ditët e fundit është parë se është paraqitur një rritje e rasteve, po kjo vetëm mund ta reflektoj një pasqyrë e rritjes së testimeve që po bëhet në Angli. Çfarë ndodh aktualisht me testimet, doktor, atje? Vjen rruga e gjurmimit të kontakteve, të personave të infektuar, të afër me të tyre që janë simptomatik ose janë asimptomatik? Tash, çka ka ndodhë për para testimet janë bërë vetëm në 2 grupe të njerëzve. Këta kanë qenë njerëz të prekur me COVID-19, me simptome të rënda që pranohen në spital, të më dhëmë këta janë testuar, por gjithashtu janë testuar edhe punëtor të shërbimeve shëndetësore, të prekur nga sëmundja, edhe nëse kanë simptome të lehta, po për arsye se ata duhet të kthehen në punë, përndryshe nuk kemi punëtor të shërbimeve shëndetësore. Po tash është bërë një zgjatje këtyre testimeve te grupet e caktuara të popullatës, sikurse ata që janë të moshuarit në shtëpitë e të moshuarve. Po këtu
ekziston një dobësi e mungesës e një strategjie të gjurmimit të kontakteve. Kjo është e vërtet, do më thonë, këta po të, këtu po bëhet testimi, por nuk ka një izolim të kontakteve pozitive për, përveç një këshilës strikte që të rinë në për shtëpi. Po edhe nuk ka edhe një karantinë e forcuar. Nëse sot do dilje, në këtë moment që flasim, do dilnim në rrugët e Londrës me kënaqësi më të madhe. Sa gjullurdi mund të shihnim, sa lëvizje, gjullurdi është fjalë e madhe, përveç se fjalë e shëmtuar. Po mendoj sa lëvizje ka momentalisht po, në Londër. Po. Sa njerëz mund të shihnim në rrugët e Londrës? Ka nuk është një pakicë, mund të them. Për arsye se nuk shkojnë në punë, duhet të respektojnë masat, të rinë nëpër shtëpia, po qërshisht që koha ka fillu të bëhet e mirë, në përparë që do t'i sheh njerëz, por këtu ekzistojnë, këta do t'i kenë gjobat, nëse vret, policia e vren, se ka ndohet për arsye jo esenciale. Kështu që masat shtrënguese vijon t'jen edhe situata ende nuk është zbutur përsa i takon masave? Masat nuk janë zbutur ende, edhe pse planet janë aty për masat që të zbutën edhe për një hapje, dhe më thonë planet janë bërë, po qeveria britanike nuk do të fillojnë me hapje ende nga frika e paraqitjes të një valet të dytë të acarimit të gjendjes, si kurse që kanë dodhur në Gjermani, sa kuptoj, kur i kanë fillu hapjen, u pa një rritje madhe e raseve, për këtë arsye kanë filluar të bëjnë situatën pak më strikte. Doktor, për ju vetë si ka qenë përjetimi i gjithë kësaj situate, të qenërit në shërbim, në kohë pandemie, të gjitha rastet, por edhe distancimi që mund t'ju ketë detyruar që ndroni larg të dashurve tuaj? Une, është e vërtet, kjo e ka ndikuar të gjithë punëtorë të shërbimeve shëndetësore, spitalet këtu na kanë lejuar të izolohem në par hotele që spitalet i paguajnë për shërbime shëndetësore, posaçërisht për mjekët dhe infermierët. Unë sa i përket unë ende vi në shtëpi sikurse shumica, por jam në një dhomë tjetër e mbaj distancimin social për të afërmit të mi, edhe në këtë mënyrë deri më tani asnjë të afërmit të mi nuk kam pas probleme këtë, por distancimi social duhet të bëhet për të gjithëve. Duhet të paramendojmë se të gjithë me secilin njerëz që takoheni duhet të paramendoni se ka një rrezik. Kemi filluar i shohim gjithë me pikpyetje. Gjithsesi, doktor Besniku, nëse nuk keni gjë tjetër për të shtuar, ne ju falenderojmë shumë që ishit me ne në program. Ju falenderoj gjithashtu. Faleminderit doktor Besniku, kënaqësi që ju kishim. Gjithë të mirat.